Saimir Tahiri, një soj si Edi Rama, paracaktoi sot vendimin e prokurorisë për mbylljen e dosjes së përfshirjes së tij në trafik droge. Partia Demokratike e parlamentoi dy ditë më parë se Saimir Tahiri do të shiste një vendim të autoriteteve italiane si çlirim nga akuzat në Shqipëri. Shqiptarët duhet ta dinë se Saimir Tahiri është hetuar nga autoritetet italiane vetëm për veprimtari kriminale në territorin italian. Dokumenti që ai valviti për pafajsinë e tij është i pavlerë për veprimtarinë e tij kriminale në Shqipëri. Hetimi italian është i parëndësishëm dhe nuk ka lidhje fare me hetimin në Shqipëri. Saimir Tahiri nuk i ka kryer krimet në Itali, por në Shqipëri. Ai bashkëpunoi me Habilajt në Shqipëri. U vuri atyre në dispozicion shefat e policisë në Vlorë që janë sot në arrati nga drejtësia. Italia nuk ka jurisdiksion për vepra penale të ndodhura në territorin e një vendi huaj nga një shtetas i huaj. Saimir Tahiri kërcënoi sot çdo polic, prokuror dhe gjyqtar që mund guxoj të mos u bindet urdhrave dhe të vazhdojnë hetimet ndaj tij. Pas këtyre kërcënimeve, prokuria duhet kërkojë urgjent ndryshimin e masës së sigurimit nga detyrim paraqitje në arrest me burg për Saimir Tahirin.